momente është rubrika në trend me Butrin Pasjaqën. Kush është këtë javë? E shikojmë bashkë. Unë jam Adriani, ndërsa këtë javë jam mysafir në rubrikën Trend me Butrintin te një kafe me Lavin. Tre këngëtarët më të mira shqiptare, rajonet tona Kosova, Maqedonia edhe Shqipëria. Shqipëria, Elvana Gjata. Kosova, ka shumë talente, po s'di, cilën e kisha veçut në Dafinën, modit se kom pa, po është top. Në Maqedonis, Tuna. E di që tënë, kënga e ti e parë, i kene në gjëzu vetëm kër i ka pas 12 vjetë, 13 kënga e ti e parë solo, kër dëshë e medalë, para 4-5 vjetë, pas taj Eja, edhe cilën të veqej, Fajn Malja me Etna. Mendje madhë dhe majnë me në fillim. Para shumë vjetë, hej, e shumë mendje madhë. A unë vetëm nështë e unë këmë pak i turp në ushëm, s'kom folja dhe nështë e përra t'jem dok mendje madhë. Kume, asë njerë si unë kënë, është idiotësia ma e madhë është ka egziston. Mendje madhësia. E para e dyta, gjithmonë je dopsu. Ma mija ma ka imponoj gjithmon këtë hase je dopsu s'ka ngërbuk, si të gjitho mam. Tre, do njerës ma kam pëlqy tatuajin që. Më kujtu, do njerës. A i ka tre, a? Nuk e di. Veprimi parë, e pranoj, e mori telefonin, veprimi dytë, dhomë të milja, edhe veprimi tretë, me nëzi për presë, e bëj një smoothie, milkshake. E maj men një rast të ndolja pi klubit, a me isha shumë e petë, se unë jam njëri që rallë pinë alkohol, po kur pinë, mu në lirish me pinja 2-3 litra, edhe pak me vonesim ka për alkoholje dhe maj me ndolla për klubit në Shkup. E festova dytë lindje në tem, edhe ja kon fut banderës direkt, edhe fillova me kërku falje banderës, këpton të menoj që është në njëri. Kjo, rras tjetër, para një 7-8 vjetë, njëse në klub, sa u këtheva në shpe, jo më rëzu pikirit, jo më konë vetëm me majtës, jo më rëzu pikirit, edhe asfalti më ka dokë shumë i mira, dhe si në krevet, më konë edhe ashtu më ka zonë gjumi një 4-5 orë të mira. S'ko fletë si bebe. Vetëm të ronda. Se rallë pi alkohol, ama kur pi alkohol, e të shajderin në fundë. Lojnën, e majme në gjamija, i ka pas e mre në Loja Gjamija, e kena lidhë për klasën e parë dhe klasën e gjashtë. Pas të Loja e dytë, definitysh, Loja dhe sport, basket. Edhe... Loja jeme preferu me okon, ta shdi, a e kam thyrë njës edhe në Kosovë, Janino, Janino. Kur njeri rinë poshë dhe duesh me këcy, Janino, Janino, po. Aja u konë loja jeme preferume dhe kena pas një tjetër loja Magarë, Dolga Magarica në i kena thënë. Kena pas fjallë përzime maqedonisht, po Dolga Magarica edhin, një rrin si banderë, renditen edhe dush me këtë ekip me ekip.
Prej viti 2002, kur kom fillu deri sot, ka pas disa gjenerata të raperave dhe e di që kanë met vetëm ato më të mirët. Këtan, po prap prej 2002 deri sot, definitivisht në Kosovë Geti jo kanë top, Tingulli Trend, Bim Bima, Lyrical Sun, Kresha, është shtirë mirë në kuse. Se krejt janë kvalitet, janë profi, definitivisht muzika hip-hopo numër një. Kosova e ka hip-hopin numër një në Balkan, për menimin tem. Edhe fështirë me i rëngu tre më të mirë, këpëton, se janë më shumë edhe krejt janë top, Ledri, Noizi, top, profi. Po kom pas shumë bashkëpunime, jo shumë, ama ato që janë konë me një mjëmë këgjot qëllume. Bashkëpunimi para konë me 2008, Eurovision. Po kom fështirë se janë konë duet me një këngëtare tjetër, Macedonia, kënë prezentu Macedonin edhe janë konë s'kena mujtë me e shiju që atë shumë këngën se o konë hitat e rënë Macedoni 2008 edhe në për Evropë në për do shtete, sepse kena pas shumë stres non stop me koncerte, me prezentimet këngës, obligime ndaj festivalit e Eurovisionit edhe e maj me natë si një prej bashkëpunimeve më të veçantë që i kom pas. Pastaj bashkëpunimi i dytë o konë definitivisht Ngjyra e Kuqe. Akon dalon prive të parit sepse e kena shiju suksesin e Ngjyrës Kuqe, këtan. Shumë koncerta, shumë njëftësi. Kena pas për nëve një koti për të bukur. Gati një vit se akon e euforia e këngës, për nëve kena kalu një vit mrekullushëm me Florianin. Pastaj bashkëpunim njësë tjetër, e kom tash këngën e fundit. Me Onatin e kisha veçu, sepse është një këngë për një me që me kom nga të zemrës edhe videoklipi edhe këngë. Se e veçantë. Këngëtare. Punëtore. Pse e edhe seksi. Bukuria të njerëzit o që krejt janë të ndryshëm, këtanë edhe normal që mu më dalon diçka prej butrintit, prej tjetrit, këtanë. Kjo bukuria, kjo natyra e univerzit. Edhe nuk e di. E majme në filmin me Richard Gere dhe Julia Roberts. Beautiful Woman, po më duke, po, Beautiful Woman, Julia Roberts. Shumë seksi o kanë. Sa ere kena qërti së mund është me para me nukët film. Po marë përësysh që sot a i s'kenon në po më pëlqen asë pak. 2-2-2, Sandra Bullock. Edhe, për qofë me nejtë jetër, cilë më ka pëlqyën. Kokëve të fundit më ka pëlqy Natalie Portman. Nëse folim për aktore, se na jena filmomone edhe kapmi për filma gjithmo. Sa qënë ka zbukuru, ma? Më vjen mirë për suksesit e saj. E treta, eksperiencë e veçantë. Një prej dëshnire të para, normal. Muzika.